Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, fytyrat e buzëqeshura marrin po si përgjigje më shumë se sa fytyrat e rrenjtura dhe kjo është diçka që duhet të mbani mend gjatë gjithë ditës veçanërisht kur hyni në një situatë të re. Të menduarit pozitiv, si dhe të jesh pozitivisht simpatik do t'ju çojë në vende ku nuk e keni menduar kurrë më parë. Demi, pavarësisht nëse ndjeni super sociale apo në humor sot, është një ditë e mirë për të kaluar në vetmi. Do të argëtoheni duke bërë aktivitete tipike të ditës falë disa surprizave të pazakonta. Kutia juaj postare do të mbajë një surprizë të këndshme që mund të rezultojë me disa parashtesë në xhep. Binjakët, do të merrni një dozë të madhe energjie pozitive që nga çasti kur hapni sytë sot. Thjesht merrni kohën tuaj duke u përgatitur për ditën tuaj dhe shijoni një dushë të gjatë dhe të nxehtë nëse keni kohë. Mos u nxitoni për asgjë. Sot gjithçka ka të bëjë me të shijuarin e ditës. Gaforrja. Në mënyrë që të vazhdoni gjatë kësaj dite potencialisht tronditëse, do të duhet i merrni gjërat duke mos e vrarë mendjen. Sigurisht, jo gjithçka po shkon mirë, por ju nuk e ndryshoni dot situatën. Sa e mërzitshme do të ishte jeta juaj nëse gjithçka do të ndodhte në orar dhe sipas planit? Luani, po planifikoni një ditë romantike? Mos u kap shumë në detajet e gjithçkaje. Në vend që të zgjidhni datën dhe filmin tradicional, vendosni një qasje ndryshe. Pse të mos planifikoni një shëtitje në natyrë ku ka njerëz interesant për të takuar? Një piknik në park është një mënyrë e shkëlqyeshme për të qetësuar sistemin nervor. Virgjëresha, nëse keni një udhëtim të planifikuar sot, tregoni kujdes që të mos bëni blerje impulsive. Mund të ishte një gabim i madh. Kjo vlen për çdo lloj blerjeje, kurseni më shumë tani që të mund të shpenzoni më shumë më vonë. Peshorja, do të bekoheni me shumë energji sot duke ju mundësuar që të realizoni shumë gjëra. Pa e kuptuar, ju duhet të bëheni udhëheqës për të tjerët. Do të tregoni njerëzve një mundësi që nuk e kishin konsideruar më parë, por ata do t'ju falenderojnë për këtë. Akrepi, shqyrtimi është një gjë e mirë sot. Sa më shumë që t'ja hedhësh idet për para dhe mbrapa, aq më qartë do të jetë gjithë pamja. Tani për tani po hyni në një fazë të cilën do të shihni shumë më tepër gri. Ky është një tregues i pjekurisë në rritje. Shigjetari, është koha që ju të planifikoni një ngjarje shoqërore me miqtë. Ftojini të gjithë, targëtoheni së bashku. Zgjidhni një vend ose aktivitetet që ju të gjithë e doni. Fakti që jeni duke i planifikuar gjërat tregon se sa i suksesshëm do të jetë aktiviteti. Në aspektin financiar, shpenzimet do të jenë më të konsiderueshme. Britjapi, kohët e fundit keni luftuar nxitjen e brendshme për të filluar një projekt të ri, por sot më në fund është koha e duhur për të përvetësuar një ide të re dhe të punoni për ta ushqyer atë. Universi thotë se çdo rrugë që ju do të nisni do t'ju çojë në iluminim. Ujori, çështjet personale të një bashkëpunëtori mund të bëhen pjesë e realitetit tuaj sot. Përzierja e biznesit dhe kënaqësia nuk është në stilin tuaj, por e njëjta gjë mund të thuhet për të gjithë. Mund të përpiqeni të mbani distancën tuaj nga drama e këtij personi, por me siguri nuk do të jeni në gjendje të shmangni tërësisht. Peshqit, do të keni mundësi të gjeni një ekuilibër të përsosur midis diplomacisë dhe ndershmërisë sot, gjë që do t'ju mundësojë të ndihmoni njerëzit e tjerë pa qenë shumë kritik. Ju i detyroheni një kolegu ose partnerit t'i thoni atë që vërtet ndjeni për të.